Xhamia e Koder Hanit me histori 500 vjeçare u rindërtuar në Puk. Falenderoj vëllezërit tan Kovaqian, të cilët kanë dhënë këtë sadaka për me ndërtuar këtë xhami të vjetër. Të vinë në këtë xhami e t'ja hapin zemrën Allahut. Ti kërkojmë ndihmë Allahut. Të lutim Allahun kur jemi në zim edhe kur jemi në hidhërim. Peshkve i diocezës së Sapës në vaun e dejës Monsenjor Simon Kulli tha se bota ka më shumë nevojë se kur për këtë bashkim njerëzish për të dhënë mesazhin e paqes. Është një vend i cili na ndihmon të gjithëve me kuptuar rëndësinë e bashkëpunimit, rëndësinë e lutjes që secili në mënyrë të ndryshme ja drejton Zotit. Uroj dhe dëshiroj që në emrin e diocezës së Sapës, kishë katolike diocezës së Sapës, që të jehojnë nga ky vend i shërit vetëm mesazhe paqe, dashurie dhe harmonie mes njëri tjetrit. Xhamia e Koder Hanit u rindërtua me fondacionet e qeverisë së shtetit të Kuvajtit. Një xhami e cila që në gjenezën e saj është ndërtuar mbi devotshmëri, mbi besim ndaj Zotit, ajo është më meritore që njerëz besimtar të cilët duhen ta pastrojnë veten e tyre. Zoti e shpërblet me të mirë çdo person i cili kontribuoi me çdo gjë të mundshme të mirë dhe dobishme në rindërtimin e kësaj xhamie. Pranishëm në këtë ceremoni ishin edhe autoritetet vendore e përfaqësues politik të zonës që përcollën urimet e tyre për besimtarët musliman. Kjo ishte një kënaqësi e madhe që marr pjesë sot për të vetmen arsye. Jo se u ndërtu një xhamie kaq e bukur, madhështore, në përmasat e saj, sepse arsyeja që u lartëson njeriu nëpërmjet këtyre vendeve çeta, por se unë isha dhe pjesë e inagurimit dhe prerës shëritit për këtë xhami ka zhbukur. Në përurimin e xhamisë së Koder Hanit në Puk morën pjesë edhe shumë personalitetet e tjera, mes të cilve përfaqësuesën nga komuniteti musliman në Prizren, Gjakov dhe Mëftiu i Dibrës. Pas përurimit të xhamisë së re, u bë dhe falja parë nga besimtarët.